Ne kemi plot 4 vite që punojmë pa pushim për të sjellë ofertat më të mira dhe të nduese nga Dubai. 4 vite duke filtruar projekte, duke refuzuar ato që nuk qëndrojnë dhe duke zgjedhur vetëm ato që japin vlerë reale. Ndërkohë që shumë njerëz flasin, ne jemi në terren me skuadrat tona. Ne e shohim tregun si funksionon nga brenda dhe jo nga Instagrami. Po, është e vërtetë, Dubai ka shumë sfida, por pikërisht aty është fshehë mundësia. Aty ku shumica friksohen, investitori i zgjuar fiton. Në këto 4 vite kemi parë një gjë të qartë. Tregu i Dubait shpërblen ato që hynë me strategji dhe informacion të saktë. Jo ato që mendojnë me frikë, jo ato që presin ulje çmimesh të cilat nuk do vinë. Ne jemi këtu për të sjellë qartësi dhe jo iluzione, për të tregu mundësi reale dhe jo premtime boshe, për të hapur dyer aty ku shumica sheh pengesa. Nëse do të jesh në mes atyre që fitojnë dhe jo në mesin atyre që presin, futu në lojë me njohuri, me suport dhe me strategji të saktë. Ne i kemi shtru rrugët për ju. Je ti që vendos a do të ecësh në to apo jo.